çavuşun giden bir familya yönetimi bir şov tatil sinçer arasını ya da meclis hatta çarpasını yönetimi de fikir miydi? Sonunda meleğe kalma ortası hoca ne taradiyim e parafın de tıktim o ayet ve bu aramazan vajdoyim ve tek adasının eke bir firu var buradan da tesirin eke bir titulu var çfar fitu var da fitu ay ibe bu aramazan kemi thënë që Ramazani është një shkollë e cila ngërthen në vete drejtime të ndryshme. Ashtu si që sigur një fakultet ngërthen në vete drejtime të ndryshme, kurse drejtimi apo fakulteti i Ramazanit përmbledh të gjitha llojet e drejtimeve të mira. Dhe kemi thënë që muaji bekuar i Ramazanit është muaji i durimit, andaj besimtari musliman prej fitimeve të shumta që i merr nga ky muaj i bekuar Ramazan është përfitimi i parë, pra stulisja me sabër, stulisja me durim. Për këtë arsye edhe prej dietarëve ka thënë i përdorshëm pejgamberi, thot lloji më i mirë i sabrit i durimit është agjerimi. Thot nga se agjerimi ngërthen në vete tre lloje të durimit. Lloji i parë i durimit që agjerimi ngërthen në vete është zbatimi i urdhrave të Allahut azza wa jalla. Pra për me zbatu një ligj që Allahu azza wa jalla ka bërë farz obligim, nuk ka dyshim që ai ligj shkon në vendin e tij duke kryer pra me durim. Ai që nuk ka durim, nuk ka pastaj durim apo sabër me kry me zbatu urdhën e Allahut azza wa jalla. Pastaj e dyta është durimi nga gjërat e ndaluara. Pra që i ka ndaluar Allahu azza wa jalla para dhe pas Ramazanit, mirë po që i ka ndaluar edhe disa gjëra të lejuara, mirë po që i kemi praktikuar pra përkohësisht prej kohës së zakit deri në kohën e spirit, edhe durimi i tretë që është apo që cekje pra të agjerimi është që besimtari musliman duhet me caktuar domethënë në bosë sofrë ndaj gjërave që i ka caktuar Allahu azza wa jalla. Edhe pse do të ka ato çef, edhe pse do të ka të lejuara para Ramazanit, mirë po jashtë Ramazanit ka të ndaluara. Kto janë caktimet e Allahut azza wa jalla, siç është të ndaluar nga ngrenja nga pirja e kështu me radhë për ta ruajtur pra obligueshmërinë e agjerimit. Andaj i vetmi prej adhurimeve i cili ngërthen në vete tre lloje të durimit, pra është një muaj i bekuar Ramazan. Andaj edhe për gazetë kur ka një rahmullah që sabri ndohet tre lloje ka thënë. Ka sabru thelatë të aksan. Sabri ndohet në tre lloje. E para është sabru ala al-amal wa al-awamir wa ta'ati hatta yu'addiha. Pra durimi i cili kërkohet të jetë prezent në momentin kur muslimani i kryen obligimin të Allahut azza wa jalla prej fillimit të kryerjes së obligimit deri në përfundimin e tij. Për shembull, nëse në një xhami, për shembull në Medinë, ku tuaj vitin e kaluar, pothuaj se 14 ditë Ramazan Arabi, i ku fol atje. Edhe nuk ka dyshim që u dushje me pas sabër me tek Arabi deri në fund. Për shkak se atje Arabi folën me hapën. Diku një orë pas 10 minuta i bëri shpërbeja si Arabi. Nuk ka dyshim që me Ali Arabis edhe me i dalë sferi një orë 10 minuta, pra duhet me pas sabër. Pa sabër nuk ka mos i me shëndu. Pra të asyje, shperë të disa njës, nuk mund me për sabër kësi raste, edhe të më fëmë të rëzohën edhe i fëmarit të e të marit pasme e gjashmarit edhe dalin për i të rajime. Pra me ka ndohë atje këmi pas raste, pra që prej atyre që vishin të më falë, nuk mund që me për sabër një orë 10 minuta, me i falë të rabit me hafë. Tek ne nuk po bojnë sabër me i falë me i në afajnë e në kërë huë Allah. Në bëhë pak një sëmanë, pas taj të nda që veç kuë që ajkohi me njësa plesh, jetë edhe për të kutjohë një sëla për vitër, për të shohë një gjamië më shkosë. Pra, nuk ka mundësi me kryo adhurimin, më një shumë dorë, më një të mirë për pasë nëse e kujtionë, në trupi të, në zemër të ndër sotë. Pra, kjo është për i parë, a sabru, alel pra dhe njësa t'i qonë në vend urdhët e dhe rëdhime që i e ka publikua Allah azza wa jalla. I dytë është, wasabru alel menahi wal mukhalafat, hatta la yaqa'u fiha. Thot sabri dhe durimi ndaj gjërave që
që i ka ndaluar Allahu Azza wa Jall, pra derisa mos të vjen me to. Për shembull, edhe sot i riu, edhe leja, i paraqitet, i nënshkruat shumë sprova të ndryshme. Për shembull, sidomos kur verës fillon thënë i madh, fillojnë pastaj çuditje të ndryshme në veshje, pastaj i riu domethënë duhet që me pas sofër, mos me shiku haramin, me ujë shikimin, edhe me pas sofër, mos me ra, në haram që i me të Allahu Azza wa Jall. Andaj, nëse të lecohet të rënja në haram, edhe pse i ketë të gjitha mundësitë me buharamin, mirë po të reguar të burin dorë. Pse, për shkak se ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, kush i garanton dy gjëra, i a garantoj xhenetin. E para është, kush ma garanton pra mes dy nofullave, mes dy guzëve që e për gjuhën, edhe pse ki mundësi me ofendu dikën, edhe pse ki mundësi me përgoju dikën, me që thakë, e dhe që të ka ndalua Allahu Azza wa Jall, edhe e stopon vetën, e stopon gjuhën, vetë vetë mos më shkoj. Ki mundësi të fëll, ki me mundësi me pusullon, ki mundësi me mafërtu të këndë, mirë po nuk e bën një gjithë të tjilë, vetëm se e ka ndalua Allahu Azza wa Jall. Këto e përfëtullu e dyta, e dhe ato që do më thonë është me të këndë dhe pa, qëllësimi ti, përgona dhe qëllëtore, vetëm e gjërë që ti ka ndalua Allahu Azza wa Jall. Për të arsye ka thonë veganizëm se këtu janë dy gjëra që mësën shumë ti muslimoni apo ka mundësi muslimoni të rëshin to. Pra, kush t'i garanton të dyja ka thonë veganizëm. Edhe ders besti, nuk fuaj me gju, keq, nuk mon keq, edhe me organin që të nuk e kishë përdojnë në haram, atër e thonë veganizëm, Allahu ja ka garantur të më thonë gjenetën. Pra të arsye edhe Abdullah ibn Mas'udi ka thonë që në një mëzhlis, kur shikon me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, i dërgoi Allahu po flet për vlerën e gjuhës, mirë po po flet edhe për rrezikshmërinë, të cilën mundet me si u gjuha. Atë i tha Abdullah ibn Mas'udi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, a dhe për gjuhën që më dhon shumë llogari, atë i tha me këtë se falet sa kulet që ja u sa kulet që u duke ja muad. Fambjerona për ty Allah. Afala yakubbu an-nasu fi nar jahannam fas mirdona po ti omo sa mirë budhën xhenem për shkak gjuhës. Pra me gjuhë ki mundësi me afrimi njeri. Me gjuhë ki mundësi me gjuhë një familje me përshohë. Me gjuhë ki mundësi me dalë lurë për burë. Me gjuhë ki mundësi me bashku një qifë. Me gjuhë ki mundësi me urdhru për birë. Me gjuhë ki mundësi me urdhru për keshë. Pra ti e kemë posetim gjuhën. Andaj, se si i prejneve dhe ta pyjtë vetin e ti, a thua po, kjo organ, i qmuar që Allah Azza wa Jall në ka bonë në dhe, a thua po, kjo gjuhë, e ka stopu vetën këtë punë për Ramazan. Andaj, nëse gjuhë anion, është e kulturi të Ramazan, mas Ramazanit ka në doa s'pale. Për të rësujet e dërruar në gjuhës, e të gjuhës se erë një njëri, beduim, edhe edhe me ka bejnë e se mi tha, ja Rasulullah, a njëri pa shkollë, njëri i valjeve, ka e tunë kodra, s'ka e tunë qytetën e Medinës, i tha ja Rasulullah, unë jam njëri pa shkollë, jo i titur, thot për shofë që ju mboj shumë sene në islam, a kohë t'i shka të lejët për muje me më dhonë, që nuse e unë e vetroj me që ta, e Allah më dhonë, edhe e sigurojë që njëri në vojtë, së qeshë. A kërë më të tha për i gamirë, se ke nuk bëjë këmë në shumë, i tha lërë jetë zërë në. Lise e nuk e, rëfë me, mi të kërë lërë. Thotë dhe tjerë e lëgu vazhdimisht, gjuhë a njërë nuk e bërë dikër, Allahu Subhanu wa Taala. Shumë e njërë, dhe këtë me bërë në së gjënë, mirë për më rëfën e vetë në të ishën shumë dhime. Pra, kështu i të kërë Allah, i a qëtë të rrëdhë, qëtë kujë si pas mësi që i kështë. Pra, ishte njëri tjerë, beduim, jeton të kodër, vete valore, nuk din të shkrim lezim, edhe erë dhe i tha pejgamberit, kalzon më burë një shka tjerë, se më nëzdi shumë, kalzon një shka shkurt, që ta maj men, edhe që më do zoti. Ate pejgamberit se më tha, për një me shkurt të tha, la e zelu, njëse nuk e rrëtë për një një një, dhe të mos të jetë, zemra jo të ndryshe, vetë se e lakur, duke bërë dhikë o në zoqe. Ata e shpesh njëzit, i bimë pishmonë se më fojë. Asë kur mos kisha fojë fina dhe shdisin. Filonin të rogojnë, po kisha, mos kisha fojë. Pra, kur kush nuk i bje pishmonë, dhe më thonë, pëse s'ka fojë, mirë po shdoja e një ju, është me mjerë pen i fjoha dhe se dhe pra, i bje pishmonë, pëse nuk e ka kontrolu, nuk e ka kontrolu vjetën, edhe pëse ka rogu si të keqe, apo në ndikimin e ati që nuk me
Pra më shumë të kura do, jetë të kondë shumë të ti. Pra me qenë se Ramazani që e me mu i klinit, atërë se se i venire, duhet me avon këtë pyte e vetë se ti, edhe me thonë që ka thua po, une e kom mësu të rikin, edhe jam boj të rrushon dhe me lukë që Ramazan, të të lëgaroj të gjemë me lërë. Pasaj ta, o sotë mu alë të të dherë, mu alë të të dhirë, dhe i kanta e nësat në bëhe. Lojte e zavre, po dhe i më ka i në caktimeve, sprovove, fatkecive që i sjerë të ova zloqenë. Pra këtujnë tre lojë e durimin, e sabrit në islam, durimin e kryurin e avonimeve, durimin e kryurin apo ndërjenim nga tjera që ova zloqenë i ka ndalu, edhe durimin e goditjen e sprovove, edhe fatkecive që ka mund si ka me sprovove ova zloqenë. Për këtë arsye, Allah azza wa jall kur thani në hadith kusi me plot bërit dhe në djetore që e se këmë arë fa që agjerimi apo nga agjerime e vetme e cilër nga thani në vetën ti tre lojtë të imit është pra është agjerimi pra nga i badirë e vetme që nga thani në vetën tre lojtë e sabrit e të imit pra ti kemë posë kusi dhe kemë kusi që ta kur të vëshë këtë si për mes obligurështë për si agjerimi pra të asyje duke pasur për nësuj që kja prejmë që e kamalor, edhe ata Allah s.a. që fa kullu amelën me adem dhe u ilka sol, dhe inja u i u e në hezibin, inja u në tërke shërbëte, wa të anë, wa shërbëhu i hezibin. Allah s.a. që pëthot, qdo vej për e bidit të ademin, në është për të vetë për agjerimi, vetë më agjerimi është për mua, unë është për lejë për të, me i muamad nuk e për kash. Po në tregon arsujë përse Allah ka vequn këtë agjerimi, thotë përshkak se i biri ademit e nga shfryurje e epshin të ti edhe pëse kështë e Allah. Pëse Allah ka thonë që shumë edhe përkë me sejtë. Prej që fyrë dhe mi thonë. I në shtohë në mesë që Allah ka zërgjë. E dyta pëse u thotë? Thotë, jenë në mund tërë kërë pahanë me unë, po shahua pehu mi e të vijë nga se kërë i ka u lërguar nga të rejtë gjëra dhe të më përgjirë timin. Pra, mos përdorimi e epshin e zërë që ti ka lërguar Allah zërgjë, mos pirja dhe mos njënja, vetëm e vetëm për rritë Allah s.a. Andaj, kushe ka po skeqëllim, pra vetëm për rritë dhe Allah s.a. aje ka realizu qëllimin pra ato atë që është të dhesin të agjerimi pra një në gulli, u e në hecibi, agjerimi është përnua, edhe vetëm e i lupi Allah që me ka kriju, e din se sa shumë që dhe për këtë avrim. Kjo është e pika pa që muslimanit duhet të prodash dhe përfitu këtë dytë nga kjo kur i kërkuar Ramazan. Nëse s'ka përfiku pikën e parë, atëherë dhe më thonë thamë që kjo shkollë, kjo diplomë, ka shumë dhejë, nga të në reja shumë mundësi për të arritur s'pafu njërë për tëre. Nëse se ke kalu provimin e durimin, si pa njësë më dërim, atëherë kalu provimin e dytë, ta shkojnë se që që kje kur me kjenë provim, pa kje realizu gjatë të tyre tjetë apo jo. Përfitimi dy që ka mundësi muslimani, dhe e marrë nga kjo shkollë e edukimit, nga kjo garë e madhe e Ramazanin është, se Ramazanin është muaj i pamirësis, muaj i kujdesit i kërësis dhe muaj i kërësitës e farësifikësit. I për apasër ka të jelohë anë mu të ndërrua që matë, ka qenë një riku apo të alje ka i cili mësë shumëti, i ka nejtu, në fillim, Rasul Allah i sallallahu alaihi wasallam që nga fillim i shpohit. Ishte gjallë i lini më djeqarë. Mirë po me gadesëra, dinë dhe me i ofru lini. Edhe na sot, duhet gjemati e vjetër, me i josh gjemati e ri. E ke po një lini ka në gjami. E ke po që nuk ka që në në thina sa në të mëzim, je ke mundësit të apoja. Nga se nëse se ajë sot rjesër, pas taj a i zvjen gjami. Se thot, u ozërfu gjami, atë në pleshme, së të qojnë, pra po dheqin. Andaj nga duhet me qenë strategë si për i kamirës ka. Qëkoj të nërrua që nërrua? Korar kërë në shku luft, për i kamirës e Allahu a.s. e boni komandant Usame i Mërzejti 18 vjeqarë. Në safin e parë, 35 vjetë Bubekri, 32 vjetë Othmani, 31 vjetë Aliu, Omeri, Balqa, Ubejti, Ubejti Kapi, ishin gjeneratë e arë, e arë e për i kamirës e Allahu a.s. Mirë për i tërkuar e mamë e së gjurë të këtë për tërë për djeqarë. A kishë pasë me zjedë për pekërë, kishë pasë muzikë. Mirë po, dashti me i tregu njërë se të mejtit
që armëria jonë është Jeremia. Po, atjetë në të respektu. Nësa i thjesë të respekton, të mëshuar e ka thunë dhe ka kërësë, me le në njerë për mësatirën, o le e jahterim, këpirën e njësë në të. Kush nuk e mëshiron të riu, se afron, a nuk është për e njerë. Mirë kush nuk e mderon, plohë, të mëshuarit, edhe a nuk është prej traditës të në të në kur po lufa, i ta taqa se ka i të gjenë. Pse së shua e bubek, e thonë që i shbeja në shumë Allah, unë e të rëthë pas vjetë, këtë mërë jetë në dojë para mua, ki para mua më dhe që shtina, aso mirë, mirë po më rëdha po të pejga mirë, ku më plytë jo me sebe. Pra mi ka zuhu njerë që më mejtë që, po më mura, të rrëth në rini, afro në rini, nga se të është armonia e islamë. Pra më shumë duhet, edhe ne, të dhe përën kalja së nakona, o po s'keme qëjtë mirë po, për jetë të islamin, edhe për jetë Allah dhe sujet duhet dhe vëllin që të tjilë. Pra më shumë në mësumë të pejga mirë sasën, e të rekë të dhiju, edhe i përna po se kishën të maketë dhe të dërgur ato e mirë në përveshtise. I përnë mirë që që është më interesant se tjerë, i përnë mirë të lohën, tash ose i përnë mirë ose i përna po se kjerë për kjerë, sahabët gjithë mërë e ka posë një meqlis, ku ju në lirë të rafërësisht të rafëdhura, matë mëjë për sahabët. Edhe, janë njësën e sahabët, me i mojë krimën edhe më bejën e dialogën, ku e menë në meqlis, ose i përna po, ose i përna mirë, një për kjerë. Edhe ku hirë në meqlis, a dhe në njëshmë së në këshimë su, me po e gjërë tri, një më tjetë meqlis, edhe kje sahabët fëllë në këshimë në kjerë. I thojnë, Omer, kjo është meqlis i pleshtë, i burëve, i gjojnë i gri është, friksojnë se kësi ma fjallët, mos po delë të fjallë për tine, ke i pleshtë të aki morë tri. A dhe një amonë me të rogë e që sonë, që sonë, dhe është të sonë. Edhe fillon me pyth, me diskutu një mesin e meqlis sahabët, edhe një në prejtyre të dëruar të mënë, puni një pyqe meqlis, të ratë sahabë që mënë, burë amatë më dajë sahabëve. Edhe një një pyqe a thua po, qëka të është një a thua zoti, kër e zbrit një surën, i dhe alëgjën e në sëpullohi i kërën fëqë, o rëaj të mënese një të këllurë, fi i dini i lëri e fëgjë, e sëllëmi i hëmë të rëmbike o stëtë firë, i një hukene të këllë. Pse e zbrit një zoti një surën? E nga pire, a nësi mishka thua syrë, pësa Allah e nga zbrit një surën? Fidhur me dhe mendime në dërshme sahabat. Prej ma të përë, ka rasë për të matë matë, shka po të këtë të e dhaj për fëtë që Allah më do një thonë kurajo për i kamerit, bravo, e ki krypte në mision, të lumë, ki po sopër, qeteri, qeteri. I përna po si për shumë, i më tjetë, së po sëmë me full, ma i vëllë i me gjithë, ma pika me të rëtjetë, po së tjetë. Edhe, së po se vetë. Po do të shef në mire që ki po do me full. Ate i thonë kura, kur jarë dhe i të mire, e di